ateş ruhen, ne bank ateş olas, betna betaret, şranyat nuk mjaftojn me shkru për jasharet. As gjyra e lapsave të krej djetarve, mjafton me shkru vargjet për fmit e jasharve. Për ditët kur djelin e ndjen për sepan, për detët kur buka beti e pangran. Për lapsat e tyre që shumë fjasi shkruan, për faqet e librave që nuk i lezuan, e shkronja t'i lan, pa imzun kët jet, që fëmit e tjerë pashkrujt mos me mbet.